E lexove këtë, Egli? Fal. Ça është? E lexove? Jo. Lexoj pak, të lutem. Hajde, Gjestulinjo, hajde lexoj këtë. Qysh hajde lexojmë? Lexoje. Kështë qa është ajo? Për maman time, hajde lexoje. Shkoj me leximin? Ose dëgjoj Eglin kur lexon. 3 prill gëzuar ditëlindjen, mama. Qa është? Ko, ka komandante Rebeka, që nuk... Ka ditëlindjen, o, nuk dija, edhe një qind. Daj, daj, daj. Edhe me shëndet. Edhe unë të shoh, pa uniformë. Shëndet plot, të jeni mirë. Uniformë, o ma. O ma. Po. Ditëlindjen e pas. Është ditëlindja, e. E, Rebeka, urime ditëlindjen. Ua, Rebeka, Rebeka, Rebeka. Ka më thonë, ke bo super mega show. Rebeka. Faleminderit. Je super energjike. Uniforma e kupton ça është, ushtarake. Po, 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 po. ushtarake, po. Gëzuar ditëlindjen, shumë e bënë dhe shumë. Pranë djalit tënd. Amin, amin, të lumtë goja. Pa, çfarë gruje, vlla. Do zoti të dëgjon. Çfarë gruje, vlla. Amin. Si anike he, që, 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 që. Po, ashtu është. Po, ja, o zemër, sa e mirë. Ne, rofsh.